i kam amanet për i burit se m'ka thonë në qato momente dhe tjekjes të ndodhë shka të ndodhë fëmijë për fëmijë për masë. Përshëndetje të dashmis të programit të mëngjesit herët, jeni bashkë me mu dhe me Ronin rrugës për në Gjakove, krejt të rrugë nuk është as pak e rastëshme. Para pak kohësh në një rinë nga emisionet kushtuar muaj të shajnë të Ramazanit në të vënjë ishë pojtitu në rastin një nëneve të ushqyse me dy fëmijet të soaj e tim, ku jetë asoaj pas humbin së bashkëshurtit nuk ishte as pak e letë. Stafi të vënjë në bashkëpunim me Hoxhën Abdurrahman Betullahu, sot filloj një nismë të re. Sot rrugës për në Gjakov jemi duke shku për me i dorzu qelsat e banesës e re të zonjës jane. Për me ndjek emocionet dhe fillimin e një jetet e re për nanën nga Gjakova dhe dy fëmijët e saj, juftoj të ndisni pamjet në tim. Kjo është një marrëveshje edhe një bashkëpunim shumë i afërt me shoqatin Breqiti dhe me imamin, me Hoxhën Tash Abdurrahmanin. Ne përmes Abdurrahmanit na kemë dëgju për këtë familje edhe bashkë me kryetarin edhe ne si institucion si komunë. Nuk kemë hezitue me qenë donacion ose me qenë afër kësaj familjes që kjo familje tash e tutje të jeton ashtu si që e meritojnë edhe si familje tjera. Ndihem shumë i lumtur që kaq mirë përfundojmë këtë muaj të begat. Dhe begatit e ti i marrë dhe kjo familje dhe për gjithë ata që i kanë shtrit dorën për ta. Thënë drejten, e kisha pas dëshirë që të mos ketë nevojë të nevojë njerëzve. Shumë dëshirë ime do të ishte që të gjithë jenë të kenë mundësin dhe shansin e barabar që të kryojnë një jetë sa më në mirëqenje. Por me qenë se jetë ta kryonë fatkeqësirat ndryshme, atër është detyrë gjithë njëve si shoqëri që t'jemi pranë tyre. Se si njerëz janë të lidhë një organikë, si kur një trup, se cili ka edhe nevojat, edhe detyrat e dhe funksionet e veta. Gjitha ta që kanë, më mirë është një ndim që transformon jetë, si që është rasti jonë, sa një ndim një farë mënyrë veç sa për të shtyje urinë. Kjo rasti i tillë si zbëm të ashtu, ne e transformuam një mënyrë tjetesis për një familje së bashku me donatorët dhe ndihemi shumë të varfër pëse s'kemi mujtë më tepër. Por e lusim të madhën Zotë që familjes të japë bekimin, më spaqin kur nevojë. Këta fëmi rritëshin në kujdesin e prindit dhe të asrën e tyre, e dashë Zotë që këta herë do kur do,
të bëhen në arritje që i kontribuojnë këtij vendi. Faleminderit të juve dhe gjithë atyre që kanë kontribuar, lutem Zotin edhe një herë që të jetë dhe t'i gëzoj gjithë ata që kanë qenë pranë kësaj familje. Thirrja jonë për gjithë është që ndihmat e ty, ata që kanë për vete, duhet të ndajnë, se fjala më e përgjithshme e Kuranit është Allahu urdhëron për drejtësi, urdhëron për mirësi dhe urdhëron për ndarje me ata që kemi në afërsi, qofshin familjar, qofshin të afër, qofshin shoqëri. Faleminderit. Vërtetë, ne kemi 56 jetima që i mbajmë me bursë mujore dhe pa kur shumore gjatë tërë vitit. Njën e ka qenë e cilës ka pasë kra, që dhe mos nga aspekti familjar. Kushtet e babën të e përtrona, të jetën kohën e karametliu nuk ka pasë në një hisë në një dhejmë tokës, pa një e shumë ma lirë me ndërtu një shtepi sepse marim material papare nga biznisit që kemi në qytetin tonë, të banesa u bon shpet, nuk duhet haruar ndime në kuvendit komunal, është viti dytë kryetari Gjini, me bashkëpunëtorët e tij që na dhuron çdo shtëpi dhe banesë ndërton breqeti me një shumë 5 euro. Që do këtë vit kanë vazhduar bashkë me to, që lënë të theksohet një të kund falenderohet. Mirë, fja, e mirë, a e lodhë, familja, jam shumë emocionuve, më kuptan, po nuk e kom besu ka të shpejt se mundet më marrë iniciativa dhe më bo fëmijët e mi me banisë të rejë. Pësat, po në ina pak e emocionune, dhe më thonë se fëmijët e mi e kanë banisën e rejë, Zoti ishë për bleft, të gjithë bamirësat, Hoxhen, Zoti ishë për bleft gjithë ata që kanë japë kontribut për fëmijët e mi.